komuniteteve mbetet i vogël. Seanca e jashtëzakonshme për raportin e progresit ka nisur me vërejtjen se është herët e diskutohet për një dokument që ende nuk është përkthyer zyrtarisht në gjuhën shqipe. Po e them në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, mendoj se kjo seancë po mbahet pa u shqyrtuar mirë raportin e fjalë, pasi që ne ende nuk e kemi përkthimin zyrtar të këtij raporti të rëndësishëm dhe besoj se deputetët në këtë fazë nuk kanë arritur që ta shqyrtojnë mirë këtë raport për vendin. Propozoj që kjo seancë të jetë e anglisht folësve. Të gjithë ata që dinë anglisht, ose konsiderojnë veten që dinë anglisht, në të rinë në këtë seancë. E pyeta një anë për kolegëve që kanë nënshkru, këtë ftesë për seancë jashtëzakonshme, thash, po a mund të më ndihmosh diçka, thash, pse keni thirrë këtë seancë jashtëzakonshme? Me anglishtën tonë, pse është thirrë? Tha, ka regres, progres, o, thash, kallëzom, për shkak e thirrë seancën e jashtëzakonshme. A përdo në nesër me Rusia, a Turki do në me hinë nesër në Kosovë, a UFO do në me sulmu në Kosovën. Ma vonë e mura veshe edhe ajë shkrejti që kanë nënshkruhe edhe ajë s'po di ka anglisht të kërunë. Pra, po më duke që sëtë po e zbatojmë atë që në ekonomi njëhet si asimetrie informatave. Pra, ka deputet që kam pas mundësi të lexojnë raportin për vendin me që e din gjuhën angleze, dhe ka të tjerë që duhet presin datën 26 me që qeverisi duhen 10 ditë apo më shumë për të përkthyer një raport 90 faqesh. Edhe kryeministri Ramush Haradinaj e quajti jo serioze mbajtjen e kësaj seance. Mendoj se është gabim për anën e juaj, për shkak se një raport i tillë kërkon një analizë më serioze. Edhe duhet t'ja lëni një proces edhe qeverisë dhe vetës për këtë raport. Ndryshe, edhe sot, javën tjetër, nuk e kuptoj çka është dallimi. Por me gjithë këtë, u dhan vlerësime nga deputetet. Opozita kritikoi qeverinë se raporti i progresit ka shpërfaqur qeverisjen jo të mirë. Raporti e qartëson se qeveria Kosovës nga shtatori 2017 nuk ka dërgu asnjë sinjal bindës në Bruxelles së është serioze të kryo obligimet që i ka shteti Kosovës. I vetmi sukses që përmendet në këtë raport është ratifikimi marveshjes demarkacionit me Malin e Zi, i cili u përmbush fal angazhimit të lidhjes demokratike të Kosovës. Dy termat anglisht të cilët janë më të përdorur në këtë raport progresit është termi early stage në anglisht, që për mes cilit kvalifikohen shumë procese në Kosovë, kjo do të thotë janë hapat e tyre të parë. Edhe termi i dytë që e kam vërejtur që përdoret shpesh në këtë raport progresit është termi anglisht weak, i dobët. Por për koalicionin qeverisis, raporti i Komisionit Evropian dëshmon progresin që ka arritur Kosova. Ky raport e konfirmon atë lajmin e shumë pritur prej qytetarëve të Kosovës, sa i takon vlerësimit për procesin e liberalizimit e vizave. Këtu ka një paragraf, i cili paragraf është i sakt, i cili thuhet që fal demarkimit dhe ratifikimit e marveshës për demarkacion, që duhet të falëndroj çdo deputet të kuvendit të Kosovës, dhe përmisimit në luftën kundër krimit dhe korupcionit, Kosova ka një vlerësim pozitiv sa i takon liberalizimit të vizave. Ilir Dedaj nga Alternativa kritikoi kryeministrin Haradinaj për mungesën e tij në seancë, kur po diskutoi raporti i progresit. Kur na nuk e kemi kryeministrin edhe shumicën e kabinetit qeveritar këtu, që kjo është kritika raportit progresit, ndër të tjera. Po është se ku janë, po den shpejan, se nuk vinë me dhonë llogari para kuvendit. Por nuk vonoj shumë dhe në sallu paraqet kryeministri Haradinaj. Tha se qeveria do t'i adresoj të gjitha sfidat që janë përmendur në raport. Në vijën e parë qeverisë do të propozojmë plan veprues, plan aksional, çka mundet qeveria me ndihmu Kosovën, edhe me ndihmu parlamentin, edhe çdo gjë tjetër, përfshim që t'i adresojmë këto sfida. Jam i bindur se ajo që na intereson më shumë, e që është liberalizimi i vizave, do të ndodhë. Unë mendoj që para pushimit verës do të na konfirmohet.
Deputetet kërkuan që pasi të analizohet mirë raporti, të nxirren konkluzionet dhe të bëhet një platformë për adresimin e të gjeturave në raportin e progresit, në mënyrë që Kosova të përshpejtojë rrugën e saj evropiane.